Falë, do të lexoj edhe një sondazh. Po të lutem. Po ja, po kjo është... Alianca, po të lutem tani. Alianca Kuqezi dhe Partia Topi trondisin trinomin PD LSI PS. Partia Topi kush është? Po kanë garuar, çdo palëzire ka një parti të re tani. Të lutem. Atëre, vazhdojmë. Lista e kandidatëve për deputet shkaktuan mjaft reagime. Zoti Shehaj, listat të shkaktuan mjaft reagime. Zoti Sogo, unë ju pashu edhe në një bisedë tjetër. Koalicioni juaj, Nisma Shqipëria Behet, juaj andej. Uri familjar në listat mbyllura. Pa, kemi sqaruar të mua. Jo, unë po të pyes tani ti do të më respektosh dhe mua. Sigurisht. Pse menduat për këtë model dhe mbi gjitha, si ka mundësi që partitë tuaja nuk kanë njerëz të besuar, po do të futin të afërmit? Njerëzit e besuar u futën në garë në listë hapur. Pse? Sepse donin të garonin. Të gjithë ata që janë në listë hapur. Babai Lapajt, për shembull, donin të garonte. Babai Lapajt ishte në listë të mbyllur. Pse? Do dëgjosh apo do ta thuash? Po të pyes. Atëherë mos fol. Unë se di dhe sot. Më dëgjo, mos fol. Mos e nervozot, lutem. Po tani më unë thua nuk kandidoj për unë jam një gazetar. Siç ke qenë ti deri dje. Tani po të bëjmë pyetje shumë të thjeshtë. Babai Lapajt ka qenë në listë të mbyllur. Pse? Po, urdhro. Ne vendosëm të afërmit në listë të mbyllur. Lutem. Me qëllim që të tërhiqe, sepse donim kandidonim me listë hapur. Dhe do tërhiqem të afërmit dhe ne do kandidojmë të gjithë me listë të hapur. Kjo është arsyeja pse vendosëm të afërmit, të gjithë ne, dhe nuk jemi vetëm ne. Pavarësisht se vetëm ne jemi bërë mediatik. Po, të tjerë që janë bërë. Bravo. Por kam koalicione të tjera, kam zgjedhur këtë. Pra dhe Dashej, shumë dhe ka bërë të. Dhe Basha. Dashë. Po, s'po përjashtojmë. Pra, po themi që kush do të garojë me listë hapur, kjo është metoda se si garon me listë hapur. Kjo është çështje zgjedhjeje. Si do ti të garosh, me listë hapur apo me listë mbyllur? Minut. Ne zgjedhim të garojmë me listë hapur. Dhe për këtë garuar me listë hapur, do të na duhet të bëjmë këtë artific. Dhe zgjodhëm të bëjmë këtë artific. Pse më mirë me listë mbyllur e bëni direkt? Po sepse nuk garonim dot me listë mbyllur, sepse kemi luftuar me listë hapur, për listën e hapur, vajtëm që në 2020-ën. Në 2020-ën ne kemi çuar një projekt ligj në parlament për hapjen e listave. Atëherë nuk diskutoi fare, nuk e kuptonte njëri ku çfarë ishte sistemi. Por ne bëm një fushat të tërë dhe çuam 50.000 firma parlament për listë hapur. Tani, pasi kemi kaluar gati 5 vjet që luftoni për listat hapura, në fund fare të garoj me listat të mbyllura, nuk kishte ku të rinte. Dhe ne zgjodhëm që të ishim konsistent në atë që kemi kërkuar, koherent në atë që kemi kërkuar, dhe të garoj me listat hapura. Ky është një mekanizëm që na e mundëson këtë gjën. Dhe neve dhe atyre që duan të garojnë me listat hapura. Lëvizje taktike. Po. Bukur. Atëre pse hoqi babai Lapaj babain? Kjo është një lëvizje taktike. Tani është një gjë e mirë. Pa, babai po ti po të më tregosh pralla me mbretër, mua të më lexosh sondazhet të viteve 2013 dhe tani të hyshte një të lutem. Nuk është vetëm Lapaj më, ke dhe Shabanin. Po në rregull më burr, po them Lapajn të marr të panjë se këta hyn debat. Shabani po themi. Po mirë, o Rakip, tani do të marrësh përgjigje apo do ta bashkëtuesen kunatën. Bisedë. Tani. Ti nuk duhet të carohesh. Nuk ka carohesh. Kur më pyet, mua të përgjigjem unë. A do ta dish apo s'do? Është fenomen. Do ta lëm. Atëherë po s'kisha pse të pyesje. Atëherë më dëgjoj. Atëherë. Babai zotit Lapaj, siç na tha vet Adriatiku, i kishte thënë, dëgjoj, nuk e mbaj dot gjithë të famë që më bëre, i tha. Po iki unë tha. I tha babai. Nuk e mbaj dot famën sepse ai është pensionist, është çik më i madh se ty. Shumë i madh se ty besoj, dhe nuk e mban dot. Famën. Se mban dot. Famën nuk e mban dot. Dhe kjo është shumë e drejtë. Më kupton sepse u vendos. Nuk e pyeti babain a e mban famën apo jo. Një sekond. U vendos me pa të drejtë në shënjesër, u hodhën topa, balte, çfarë duash ti, domethënë filloi inkuizicioni mediatik. Dhe ai se mbajti dot se ai është i moshuar, më kupton? Është i moshuar. Këta e vun para, filluan që të gjitha. Kuptova. E vun para, e thanë bam. Tani, ai vun plak se mbajti dot, shu që... Shabani ka vënë bashkëtuesen. Ka grua. Grua, më fal. Dhe kjo e mban dhe kjo qëndron. Kjo e mban presionin. Shiko qa Shabanit e mban presionin. Babai ti... Mos e...
se s'është mirë të flasim për njerëz që nuk janë, edhe sidomos më për shfaq- familjarë të njerëzve. Po është kandidate për deputete më zot? Ne po diskutojmë si fenomen. Jo, se është e pistë. Jo, po këtë diskutoj, po këtë unë kam të drejta Bëhet kjo. unë kam të drejta diskutoj këtë gjë. Tani nuk bëhet ai që ka fut gruan kandidate apo thënë, Për kandidatën, ti flet për gruan e njërit. Kjo ka ndodhur një gjë, ka listat apo a është kandidate? A është Po kandidate? direkt në hap Kandidatën është tjetër gjë të flasësh për Unë po gruan e fla, tjetër është tjetër. po kandidatja Nuk është etike. Jo, bëj. po nuk është futur se është kandidate, është futur se është bashkëshor, ai ka futur Tani, që të kuptojmë gjithë se cili futi të vetë. Dekunatën, ka futur dekunatën. Ju futut Futën shumë. të afërmit. Jo, më këta janë me... Ju s'kishte nevojë se ju Këta janë me listë mbyllur. Po të lutem, o futën burr. në... Jo, po Mos ta gatro tani me këto. jo e qartë. Pra, këta e bën këtë gjën për të futur, për ta bërë listën e mbyllur si prioritare. Dhe nuk tham se e bën këta për vete. Pse s'na la neve ta bënim si donim ne. Dhe na detyruan që të bënim këto. Po ja ta mbaroj mekanizma. Tani, çështja këtu debati konkret ka qenë. Po. Debati konkret këtu ka qenë kush është metoda i do të futesh në zgjedhje. Ka ca që duan me listë mbyllur, vihet i pari, kryetari vjen ca njerëz aty poshtë që janë afër kryetarëve dhe i futen listë sigurt edhe gëzojnë fërkojnë duart, më kupton? Të tjerët ca janë listë hapur, në ca parti punojnë ata të listë hapur, në ca parti s'do punojnë fare, janë koca për figurat. Ne zgjodhëm që të ishim të gjithë në listë hapur dhe besoj se kemi bërë mirë. Pra kemi qenë konsistent dhe koherent. Po, shumë mirë. Bravo. Sepse jo 5 vjet. ky shartim është qesherak i hapur e mbyllur. Por pastaj ju e mbyllën Vërtuat një skem tjetër të këtij lloji. e mbyllën Kastile, pse? Sepse e gjitha kur mendon, kur i kthehesh korriku të vitit 2024, u mbyll që ca njerëz në partitë politike parlamentare të futeshin në pozicione që janë futur sot. Dhe që këta njerëz të ishin të sigurt që do shkonin në parlament, të gjithë ne të tjerët ishim detyruar që të garonin me lista të mbyllur. Blushe? Tani spari është një fenomen që tregon edhe një mentalitetin e vjetër të partive të reja. Për fat të keq. Tani ty se takon sepse Ja ta mbaroj, pano. Unë atë të preva. DSI-ja ka Ku ka aderuar dhe ti? je. Po pra, po më lërë të mbaroj. Po më lërë të mbaroj. Pikërisht për këtë gjë. Ta mbaroj. Ti nga lësia, ti jep në lësi Ta para thot, me. ta thot çfarë do të thot. Tani pano është në lësi para me, më lërë të flasë Shembull, lësi Kam qenë unë pas kështu të. siç ke qenë ti vëlla. Ke qenë më keq. Jo, ke qenë ti, kur i ka unë erdhe ti. Jo, ke qenë më keq se unë s'kam punu në Ministrinë e Financave në herë. S'kam punu në shtet, s'kam marrë rogë në shtet. E di. Diku do vinte në punë. E di, po e di, po. kam qenë copë, Do më se thënë nuk kam e qartë. Se ke mirë. Ke përfituar dhe nga pushteti. Tani, ylli, po më lërë më të mbaroj. Po donë Ministri e Financave, po se diti, si jepi. Hajde, lere pano të lutem. Po lashmë. I thash vetëm e kujtova që në 2008 Çfarë treguan listat e gjoja partive të reja, që s'janë partit të reja fare. Janë të njëjtët personazhe që riciklojnë me emra të ndryshëm partive. Kemi këtu nuk është njëri që ka qenë. Tani po flas për E qartë. Por nuk ti flet përgjithësi për partitë. Aleancën Kuqezi. Se bashkë ishin, se kush i ndau se morën vesh. Për ditët kryetari që kanë punu Çirak ata që paguheshin 500.000 euro për të marrë mandat prokurori, gjyqtari, i dini ju, kush merrte lekë. Zoti Topi. Po tani më lërë, ta mbaroj të lutem. Dhe tani çfarë shohim? Shohim listat. Pra, Se po të flisni me kode, unë do ndryj për shikuesin se thot po dakord pra tani. Tani shohim listat e këtyre partive të reja. Që do merrni 71 mandate, do përmbysni sistemin. Kryetari fut gruan, fut kunatën. Kryetari tjetër fut babain, Tani, vetëm ti se ke kuptuar o Blush, se e ka Kjo çfarë kuptuar tregon? dhe ai që s'ja ka haberi Po, më lër ta politikës, mbaroj. dhe po se ke kuptuar ti, më vjen keq që merresh me politikë, po e kuptuar vonë për politikë, o vlla. e di. Pra të ta them unë, je kuptuar vonë për politikë. Jo vetëm për ta kaq. thot Je kuptuar shumë vonë për politikë, se po se faleminderit. kuptove ti, Po nuk- të rrofë që merresh me politikë, se ka kuptuar ai që është toni Dakord, fol. dakord. Më kupton? Po mirë, pa dakord. Atë keq vllai. Unë s'të- Kështu që nuk e futëm ne, ata do japin. ndërpreva. Ata do tërhiqen, e kemi thënë 100 herë, po e përdore këtë si argument. Po, më lër të mbaroj. E ke bosh të keq vllai. Vazhdo. Qofse ka si zhurmë, unë të ndërpreva tani. E kupton tani, partitë e reja tani. Më lër të mbaroj argumentin. Jo, që ta kuptosh. E kupton se je i ri, po je shumë i vjetër. Jam i masë ty unë. Deri me mua. jo në moshë, më zotëri. Jam pak i masë ty. Është i acaruar. Po të flet për moshë. Është i Po të flet se acaruar. ti nuk ke qenë tani në Po çfarë të them tani? Po se thot kuptoj për pse moshën, acarohen kaq shpejt. Me qetësi, me qetësi. Sepse të zësh gruan e tjetrit në Po gotë. është kandidate, mos zotëri, është kandidate për deputete. Ti nuk fole për kandidat, ti fole për gruan e tjetrit, të shok.
Nuk bëhet kjo. Po leri Gjithë keqe për gruan. Bëhet kjo. Është kandidate për është deputete. kandidate për... Ja, më ja, Ylli. Jo, se është kandidate. Dhe ti nuk duhet ta lejo. Ylli. Gratë e tjera që përdorin. Ylli. Është tjetër gjë. Ne kemi bërë me 10 emisione për vajzën e Sali Berishës, që Po, dhe pana ka qenë... fut në listë. O, Ylli. Ylli, më falë më tani. Kemi lënë gjë pa thënë. Ylli, kandidate, Njeriu Ylli. kur merr përsi për rol politik diskutohet. Ylli. Po nuk ka lidhje ajo. Personazh politik. Po. Tani, Folen emër mbi emër. Është në listë. e ka futur si grua apo si kandidate tani? Po pra, folen emër mbi emër. Në emër mbi emër. Gruaja, po tani, ka me... Su fillon etika, që nuk më lejon etika ti përmend emrin, se... Jo, përmend. Jo, pse unë kam për kodin e shartuar kodin e etikës këtu. T'ja përmend. Kodin Dhe jo. Po. Përmendet Po çdo mirë, kush. nuk dua ta përmend. Qoftë se ka interes për publikun, përmendet sa ç'ke me te. Po është bashkëshortja Është e vdekur. e ka fut deputete dhe ka fut dhe kunatën deputete. Pra, në qoftë se marrim të mirëqen pretendimin e këtyre që marrin 71 mandate, nesër e imagjinon grupin parlamentar, buri, gruaja, motra, kunati, xhaxhai, halla, tezja, e çfarë them unë tani? A është kjo politika e Tani ai re? thotë që do i japin dorëheqje. Unë kam 4 herë që ja kam. Më mirë tani. Kjo tregon. Është për arsye taktike do të kuptoj. Dakor, çfarë tregon kjo? Më fal, çfarë tregon kjo? Ja kam thënë vetëm 5 herë deri tani. Çfarë tregon kjo? Për arsye taktike me Ja, po, një këtë sekondë. me këtë maskaradë që kanë bërë këta me këtë kode dhe mund ta përdorë. Më bën jo këta. Po më lër ta mbarojmë. Më lër Jo ta ata, mbarojmë. se këta ishin dhe këta. Më lër ta mbarojmë. Maroj, Më lër ta mbarojmë. Ishin dhe këta më. Çfarë tregon kjo? Se s'është i hilema, nuk është taktike. E para s'kan elektorat. Se i lep ndaj kujt? A janë aren gladiatorësh për të marrë mandatin? I le ndaj kujt? Se ky është sistemi tani. Ti në qoftë se ndërton një sistem të Po shartuar. dakor, dhe Jo, do unë luftoj nuk kandidoj dhe gjikun. do luftoj Por sistemin në me qoftë se babaj dhe me një grua. shartim, lista të hapura të mbyllura. Dhe Po s'më lini të mbarojmë. ky thot për arsye taktike kanë bërë këtë. Po taktik ndaj kujt më Uli? Ndaj Për të fituar mo, Ndaj kujt? për të marrë vota. Vot ndaj kujt? Po vot kush do marr? A kandidojnë gjithë në listë? A kandidojnë për deputet? Pra, as kam besim se do marrin dhe një mandat dhe futin gjithë familjen. Argumenti. Jo më jo se do i heqim. Tani kjo po vazhdove akoma me do i këtë fut, do i heq. Se Pra- unë do jam në listë hapur vetë, ti më thua mua do marrë familje. Unë jam listë hapur. Po mashtrojnë votuesit. I thot voto ti se kjo gruaja ime nuk do jetë në listë. E para, e dyta, për çështjen e listave të mbyllura. Kundër listave të mbyllura, kemi patur një grevurie 17 vite më parë. Ai Rimeta. Dhe sot ai doli vetë, po taktikisht është dhe kjo taktik. Po tani- të gjitha votatoja do vjen te ai dhe Po pikërisht pa. mirë bëni më burr se do të përdorësh Pra- taktikisht dhe kjo juaj. Dhe kjo është Kështu që këta nuk mund të ekzekutojmë pse bëjnë Po nuk taktik. po i ekzekutoj fare, nuk Dakor, e kam po, fare dakor. debatin me këta, nuk Milli. në kuptimin nga pikpamja politike nuk llogarit. Mbaroj edhe të kaloj Nga agrën. pikpamja politike nuk llogaritën fare. Mendoj unë, e kam gabim ndoshta. Sepse janë të gjithë njerëz që tani çfarë them tani? Dgjoj, Kuria i duhet në opozitë. kjo lëvizja- Imagjino të vish pushtet çfarë bën. Dhe sa i përket çështjes së listave të mbyllura, në qoftë se ka një betejë reale, grevurie, 17 vite më parë, kundër ndryshimeve kushtetuese që bunkerizuan listat, ka qenë Ilir Meta, i cili edhe sot publikisht e theksoi Po që pse s'u futet edhe ti? në Listë hapur. në 11 maj, jo vetëm do rrëzojmë këtë narkoshtet, po do të japim fund dhe kryetarokracisë. Në mënyrë që, sepse ne kemi shpallur, pra presidenti i Partisë Lirisë e ka shpallur publikisht, që me ardhje në pushtet, ne do insistojmë edhe për hapjen Po pse s'u futet përfundimtare ti në të listë hapur? listave. Pse s'u futet ti në listë hapur? Po s'fiton, Mund e Milli. Ë? po nuk fiton dot apo. Si nuk fiton dot? Po fiton dot lista por dhe kjo është lojë politike. Të luftojmë tani. Siç ke bërë ti këtë taktikisht e bënde lista të ai është njeriu më i gëzuar në botë që Jo, me që ishte çështje parimore, më Lista ka krijuar për të bëllë të mos futet vetë.